me një bebush në Krah, por ndryshën nga hera e parë, Luiz Ejlli jep bekimin special, sepse I thot paç fati në një njeriu me zemër të madhe dhe me plot suksese shëndet në jetë dhe inshallah bëhet akoma më I mirë dhe shumë më I famshëm se sa unë dhe I dashur për publikun. Ky urim I Luiz Ejllit ishte mjaft I sinqertë dhe mjaft I vlerësuar nga familjarët e vogelushit, që me sa duket nuk kanë hezituar para shpërndarjes së këtij video kaq speciale të Luiz Ejllit me vogelushin e tyre në Krah.